Po tani u martua dhe vdiq. Qa kona i sen të rete, jo? Po shumë duhet i sen, që ishte në ro rruga, tham hajtë shumë. Po. Mirë, u nalet pak, po te? Nalem pak, po. Se na pe qerim pak si vonë që tash, aty për Ramazan. Na është mas iftarit, tamam. Mujna dhe me fëlliqe edhe me. Për Bajram e kena me hymje. Jo, Kush këna për Bajram? Për një me, a din qa me ne, që nuk mundet me konsideru dikush vetën star nëse nuk ka kalu ka emisioni jo dikon, apo të. To, zemër, falim Apo të, dikon u duhet mund këtë. Ka lloj-lloj emisione dhe këto intervistat që bojnë, janë pak ma serioze. Dhe kjo është late night show, me band, me sene, pak muzikë. Edhe këtu s'ka si pyetje. Kur del emisioni i këtij, kur del emisioni i këtij, Bobi jam me digitron. Se po shumë. Familjar mos e këshini jam në emision të Robertit, lutna mos e këshini. Si ai dhondri që s'ka fol hiç anë e këni. Fole na fjalë me dhondër, fole na fjalë me dhondër, tha. Tha ndrënë që të kanal, tha që ta shkanë muqi. Me thonë, s'ka folë ta në kuna, ma televizori u kënë shutë, kështë unë e di që të filme, kënë qyrë, kështë që unë e s'foli shumë, po me më ku, mu më s'na qitë një pozitiv, se si ta shkanë muqi, po. Sa të jonë. Kështë një në them, një fëmijë se ka lo baba i vet me dol kur baba i shtirë. Edhe në janar dojtë e vet edhe të nejt. Fol për ndaj sen dojtë, sa bëdin. Ty be dojtë. Çfarë cice që ke? Po po sa i telefon aty po. Ty be dojtë s'po isha me thonë. Ty çfarë cice? Kështu po. Eu, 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 Santion. Tash po kthejna pak në seriozitet. Jo, për ndryshe po nina shumë mirë që jeni arts edhe mendoj që jeni fiks për qit emision. Edhe Laurentin veti pak ma herët, a dina, a duna me fol seriozisht, ai tash o jo bre çfarë seriozisht. S'di, s'di me fol seriozisht. Jo, tash po du mu kthy pak te TikToki se krejt e dim që jeni shumë të famshëm në TikTok, e keni punë. 3000 euro, 3000. Sa ki, mo? Që ti pare? A bën me na tregu qysh keni fillu me TikTok, se du me ja nisë edhe unë, e? Për një me kam, kështu si jam të moj garës tash. Mirë i shkon, se na pagu në Zvicër, 20.000 franga për me mësu një sërse. Me, a keni qelë, a keni qelë jashtë, me që shkojnë këto? Jo, se kena Unë e kom për ndryshe TikTokin e monetizum. Për një me? Po, është zotin, që shë ke bo? Edhe? Në Gjermani. Në Gjermani. Edhe, apo Kjo pagu ka të, toksa? kjo ka Jo, të nuk ta pisu për S'kom asni video, as kurgjë, dhe më thonë s'kom postu. Veç e ke qenë në Po, Gjermani. veç e kom. E tash du m'ja nis. Kjo Merr është një si me pas përqindje dhe kje, jo. pas kile. Qa është bash është një vjerë. Ja, veç ka ka të ta pisu për ndijes. Qaj arsimi, basisti, jonë nga Gjeloni, e ka hap robi plakët kur donë vetë vicat. Edhe në këtë çka i kemi që 50 i ka pre, edhe i ka qitë aty, me ka, ka një milion, ka 2 milion, e ka Ka maru qenë. shtëpi. Në Gjilan e ka qenë. E ka maru shpi. Te kish qenë Prishtinë, për në pore kish marrë, po në Gjilan u shkoj ka qenë. Nga vra nuk kom kërë u lidhë në internet, po. E para ndo të shkon, Ja, s'ka ma një nga ka Gjilan. zeke që janë Zvicra, në Gjermania, se në Amerikë e di që të lypin tatime me pagu, taksa. Në se cillim atë. Po, se cillim e. Por, Qysh pisha? e, sinqerisht, në menoj që na, jo menoj, po na jena një shoqni e madhe, edhe na kena pas qëtë farë energjin prej fillimit gjithë.